Në nëntor të 2022-ës, kryetari i komunës publikoi 7 fotografi dhe një mesazh të gjatë, në të cilin listonte punët e mira që do të kryeshin në Stanovs të epërm. Duke përdorur figura të Facebook, projekti u tha që do të ketë parqe, gjelbrem, fusha me standarde ndriçim. Deshta me i hedh disa mbeturina, këto në parkun rekreativ në Stanovs të epërm, mirë po asnjëra nga shportat e mbeturinave nuk ishte në gjendje të rregullt. Me 22 nëntor 2022, kryetari i vushtrisë Ferit Idrize kishte njoftu për fillimin e ndërtimeve për këtë park. Pothuajse, 2 vite pas, me 9 shtator 2024, kemi ardhur me kqyrë se çfarë gjendja në këtë park. Nga ajo që kemi pa, lojrat e fëmijëve nuk janë në gjendje të rregullt, madje disa prej tyre mungojnë. Gjelbrimi të cilin kryetari e kishte premtuar për këtë park, tashmë është tharë. Portat janë pa rrjeta, ndërsa rrethojat e fushës tashmë janë prishër. Kryetari i komunës i gëzoi banorët e Strofsit me një lajm të madh. Fshati do të bëjë me një park. Kryetari u zotua se prioriteti i tij do janë hapësirat e gjelbëruara. Mesazhi i tij, i shoqëruar me 9 fotografi, u pëlqye nga 107 qytetarë të komunës që besuan në këtë prioritet. Në vitin 2022, kryetari Ferit Idrize kishte njoftuar për fillimin e ndërtimeve për një park rekreativ në fshatin Strofc. Jemi sot me 12 shtator dhe kena arë me këqyrë se qysh është gjendja e këtij parku 2 vite pas. Nga jo qëfar kemi pa, parku nuk është i mirë mbajtur, bare ka rritu të dëbërtoj mbi kubzat e betonet. Edhe këto pak lojra që janë në këtë park rekreativ në fshatin Strofc nuk janë funksionale dhe nuk janë të sigurta. Si që pat, kjo luhatëse është pa mbajtësa. Ndërsa afër këtij parku nuk ka asë ndryqim publik. Në projektet dhe premtimet e komunës që është promovuar në Vushtre, është edhe vendosja e sistemit të ventilimit dhe ngrojes në palestrën sportive Jeton Tërstena. Por ata që e përdorin sallën tregojnë që investimi është planifikuar jashtë standardeve. Në debat për një mall në vitin 2021, kryetari Ferit Idrizi kishte premtuar vendosjen e ventilimit dhe ngrojeve në palestrën sportive Jeton Tërstena, këtë në Vushtre. Ndonëse ngroja dhe ventilimi është vendosur, ato nuk janë lëshuar asnjëherë në funksion, duke mos e quar premtimin deri në fund. Këto janë të vendosura, po bën gati 90 muaj gati, edhe nuk janë në funksion. Çfarë probleme përveç që mundi me pas ftohtë, mundi me pas nxehtë, çfarë probleme këto ju sjellin? Pjesa e mesit është dukshëm që është poshtë. Nuk është në nivelin që duhet në luajtur garat. Ndoshta të ndërkombëtarët, sepse prek topi ka probleme. Kur tjetë nxehtë, nuk e dim se si do funksionoj, sepse ato do frynë dhe do jenë shumë afër me lojtarët në verim në fushë. Dhe nuk e di se si e kanë menduar, apo se si mund të kthehen ato gypat e vigjil që janë. Po e shohim pjesën e tabelës që përballi ka ngrojet, a i shihni jo rezultatet? Jo, nuk shikohen ato dhe nuk e di sa do të apengojnë kur të ngrohen dhe kur të ftofin, nuk e di sa do apengojnë semaforin. Por për neve është mirë që janë vendosë, po të paktën kur të bëhet një punë, të bëhet saktë. Në postimet e kryetarit të vushtres, një vëmendje madha ju kushtua projekteve të kanalizimet. Të paktën, pas postimin në rrjetet sociale, patën për temë kanalizimin. Mirë po, në to, mungon fshati Dumnice Mesme. Kanalizimi në këtë fshat rrjet në poroskën e fshatit dhe kundërman sidomos gjatë verës. Ta shpej këty i na jena pa kanalizimi llogarit 5 km, i jena 20 shpija. As ujë s'kena, as kanalizime, vetë me Dumnice për nalojnë, a qekë. A ndikon kanalizimi që asë ujnë mësme pas të pishën për i punareve? Unë me pi, këta s'pihet, se kanalizimi derdhe qëto që punare, derdhe të menen hinë në ujë, këta ujnë nuk pihet, në këta ujnë se përdojnë më shëri kanalizima. Ujnë në ishkojnë në morëm vështre, me kire, do të me bojtë me metë vetë gjallë të shysh. A i keni dërguna e rankesa kryetarit të së me pi? Kena bo ankesa sa kena mujtë, ka dhëtë vetë ishkojnë në komunë, badi hova, veç panalojnë anash.